Saloni fustanave të nësuris Atelje Papillon. Saloni ekskluziv Atelje Papillon është përfaqësues general i fustanave të bardhë të nësuris të brendeve më të njohura botërore, White One, Atelier Diagonal dhe Pronovias, si dhe këpucë nga marka e njohur me rjet. Gjithçka do të mund të gjeni në një vend. Fustana të pakrahasueshëm, velo dhe kurora, ftesa për dasma, syneti e shumë çka tjetër. Që dasma juaj të jetë e përkryer dhe pa harruar, urdhëron në Atelje Papillon, e cila gjendet përballë Mari Market apo rrugës që shpije për në palestrën e sporteve në Kumanov.